këtë djelë në drejtësia në Kosovë. A është blokuar reforma në drejtësi? Normal, ka problemet ndryshme. Çfar metodash po përdor KGK për t'i bindur deputetët të votojnë për rritje të buxhetit? Deputet kanë rastin e përgjykata e din çka është nevoja. Ti e shpjegon KGK faktin se një gjykatës duhet t'i zgjidh 1600 lëndë në vit. Ka nevoj me nëmru, po se cili gjyqtar do t'me menagju punën. Sa para i duhen këshillit gjyqësor të Kosovës për t'a zbatuar reformën në drejtësi? Në 7-2 milion kishë mi plëcuje nevojat që 3 vitet e funit 76 praktikant vazhdimësi kena kërku. Dhe në fund, disni rubrikën policia. Drejtësia në Kosovë do të djelë në ora 21 dhe repriza të mërkurën në mesditë.